Katër shtetas kosovarë kanë përfunduar në pranga gjatë një operacioni të përbashkët të policisë italiane me autoritetet kosovare të shtrirë në Itali e Kosovë. Personat e arrestuar janë akuzuar për lidhje me terrorizmin dhe nxitje të urrejtjes raciale. Falhetimi të policisë është zbuluar një organizatë terroriste e cila mësohet se propagandonte ideologjinë xhihadiste nëpërmjet rrjeteve sociale. Policia ka zbuluar gjithashtu edhe kërcënimin për Papa Franceskun, për të cilin shtetasit kosovar shpreheshin se do të jetë papa i fundit. Sipas mediave italiane, dy prej kosovarëve ishin vëllezër dhe ishin celula baze personave të arrestuar nën akuzën e mbështetjes së propagandës xhihadiste e nxitjes së urrejtjes raciale. Dy vëllezërit ishin rezident prej disa vitesh në provincën e Breshës në Itali. Njëri prej tyre u transferua në Kosovë, pasi ishte vënë në mbikëqyrje nga policia italiane. Nga Kosova ai drejtonte aktivitetin e kësaj celule me qëllim për të shtrirë aktivitetin e tyre terrorist edhe në Itali dhe një nga objektivat e tyre ishte Papa Francesku. Policia ka zbuluar detaje mbi arrestimin e kosovarit me emrin Samet i Mishti për terrorizëm. Sipas tyre, ai është ndaluar këtë mëngjes në Han të Elezit dhe dyshohet për pjesëmarrje në luftën në Siri. Sipas komunikatës së policisë, gjatë zbatimit të urdhër kontrollit janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale dy armë zjarri, një pistolet dhe një pushkë tipit karabin, si dhe disa pajisje elektronike. Ndaj kosovarit të arrestuar në Itali, Ministria e Brendshme italiane ka lëshuar urdhrin e dëbimit nga territori italian. Në kuadër të këtij operacioni, është dhënë urdhër për mbikëqyrje edhe për një shtetas maqedonas, rezident në provincën e Vicencës, ndërsa tre personat e tjerë janë arrestuar në Itali, ku jetonin prej kohësh.